Erdhën nga New Yorku në Kosovë për të marrë në dorë dikasterin e shëndetësisë. Rifat Latifi lindur në Klodernicë të Skënderajt më 1955, sot zyrtarisht ka pranuar detyrën si ministër i shëndetësisë, i emëruar nga kryeministri i vendit Albin Kurti. Në një konferencë për media, shefi i qeverisë Albin Kurti dha një biografi për ministrin e ri. Ka studiuar për mjekësi në Universitetin e Prishtinës dhe pastaj ka përfunduar dy specializime. Atë për kirurgji të përgjithshme dhe traumatologji e reanimacion në Cleveland dhe New York të shteteve të bashkuara të Amerikës. Rifat Latifi premtoi se do të bëjnë ndryshimin në shëndetësi, duke aluduar edhe për t'i kthyer specializantët që kanë marrë rrugën për në vendet evropiane. Unë premtoi se ekipim dhe unë do të angazhohem me gjithë qenjen që në mënyra fatgjate të ngrisin standardet mjekësore, duke ngritur edukimin dhe trajnimin e të gjithë specializimeve, si dhe ngritjen e aftësive të kapaciteteve njerëzore. I pyetur nga RTK-s në kohën kur Hashim Thaçi ishte kryeministër, Rifat Latifi kishte qenë këshilltar i Thaçit për shëndetësi, kryeministri Kurti dha një përgjigje. Mjekësia, shëndetësia është shkencë, ne kemi tash për ministër një profesionist akademik dhe për neve kjo është rëndësishme. Shumë prej njerëzve të cilët janë sot pjesë Qeverisë Republikës Kosovës, ose edhe grupit ton parlamentar në kuvendin e Kosovës, kanë qenë angazhimet të tjera të mëhershme edhe brenda vendit, vetëm në kohënat të tjera. Emrimin e Rifat Latifit si ministër e ka përshëndetur edhe i pari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, i cili ka thënë se pret që të shtohet më shumë kujdesi për shëndetin e qytetarëve.